Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Reperja një orë Loredana Zefi ka shpërthyer së fundmi në rrjetet sociale. Në një status të gjatë të publikuar në Instastory, reperja shkruan se ka marrë shumë urrëtie, por ka qenë fort për familjen dhe vajzën e saj. Monteja ajo shton që shumë i kanë kërkuar që të shes ish bashkëshortin Mozik, por sipas Loredanës ajo është personi me besnik në të gjithë industrinë. Asnjë nuk e kishte këto urrëtie që kisha unë, asnjë. Po si e thonë, Zoti vënë në provë më të fortët dhe po dreqin isha shumë e fort. Për familjen time, për fëmijën tim dhe për të gjithë ata që më kanë dashur gjithmonë që nga dita e parë. Unë u dëshpërova për çdo gjë. Doni të më ndërpresni thirrjen? Të më përfshinit? Dëshironi që unë të zbuloja familjen time për të bërë fytyrën time më të pastër? Doje që unë të shihte ish burrin tim që të përmirësoja reputacionin tim? Unë as nuk ishte sa skujt as personin që më urren papritur, pasi më hanga një pjatë, sepse ai bën gabime. Unë kam qenë personi më besnik në të gjithë industrinë. Të gjithë ata që më njohin kanë qenë gjithmonë kaq të habitur sa kull jam në të vërtetë, por askush nuk guxoi të thoshte në sy të publikut, Lori është sërish e ftohtë. Për të gjithë të tjerë që kanë vazhduar të më duan dhe sot të kësaj dite, besohem se do ju dua dhe nuk do dorëzohem kurrë. Ka qenë ky shkrimi që ka çuditur jo pak fancat.